Sadri, ju jeni personi parë që keni dyshuar tek bashkëshorti kush hiristuaj. A mund të më thoni përse ju lindën dyshime që ai mund të ishte një nga autorët e dyshuar të ngjarjes? Dyshimet e tona kanë lind kur për shembull ai nuk është paraqit në rastin ne kemi pas njëri ku gjindet, ne kemi ditë se na kanë thonë është vrarë dhe ne s'kemi ditë ku është. Na kanë thonë është në morgë, ne s'kemi pas asnjë lloj informacioni. Edhe e kemi marrë një iniciativë këtu me vllaznim me këto për më shku me takue Naimin personal sepse ato kom njoft, kom najt me to, kemi pas raport të mirë. Edhe për mua ka qenë e dyshimt normale gjestet e tina asë njëherë nuk ka mujtë ka mujtë asë një fjallë. Kishte versionet të ndryshme në lidhje me ngjarjen? Po, ka pas shumë versionet të ndryshme. Do të tëtë asë të njëherë nuk u konë në një lini të asaj shka na e kena pyt miqësisht. Sepse në ato momente, kur kush nuk e ka menu, se ky është personi që i ka bon, ose ky është ai normale vinë dyshimet e krejt, mirë po si pas foljnës tina, logika e në që i kesi dishka në regull, nuk po funksionon. Edhe kështu, si pas spjegimit në gjarës, që shi ka bo, ai u konë për mu shumë e dyshimt. Kemi shku në vendin e ngjarjes, kemi shku në vendin e ngjarjes pikureshqjes me vllajin e Liridonës, me Dajen, me Tezakun, me Naimin, edhe me një person që thekë ajo është shoferi i Pacullit, në ka prezentu ashtu në Sfis Diamant. Kemi shku në vendin e ngjarjes, edhe aty kom pasë është i hupum, i hutum. Kom mendu se këtë huti për ka këtë që përqëndrim për e ka për i rasi, për i traumës. Edhe nuk ki mujtë me thonë 100% se është mra pak se na punës, po gjithmonë ndjenja thekë ndrysh. E kemi insistu pak me naspigu në gjaren qysh u largu, qysh në zeri thmit për kjerit. Pra ishim të vendi ku kështë ndodhë në gjarja, apo jo? Po, ishim të vendi ku ka ndodhë në gjarja, pasi kena najt aty në Sfis Diamant, kena diskutu edhe dyshimet jënë rrit, gjithmonë jënë rrit dyshimet, po jo që dyshimet në kondë të sakta për mu, po në kondë dyshime që dishka mos din. Edhe kemi shku në vendin e ngjarës gjithmonë miqësisht, edhe ma te për tu e ngushlu atë, të i thonë, bëj fort kështu, neve në ishte vrar motra. Edhe në vendin e ngjarës, kur kemi shku, nuk ka dit me nga tregu, e kom pyt, i kom thonë najmë, kur ka dal personi i maskum, qysh u kon reagimi, shka ka ndodhë, qëfar reagimi ka bo personi. Doli për para veturës, kush ka i? A erdi ka pjesa pasagjerit, apo e kondukterit? Kash ka i? Aty e tha, une nuk e di, jem kon telefon, edhe ka pas disa gjeste, ashtu, tha, kam qenë telefon kështu, tha, edhe nuk e di. Tha, po vishë, o, hajnat. I thash, një, pse ndaloj Liridona veturën? Tha, nuk e di pse ndaloj, tha, po, i thash, kush u kon të vozit Liridona, apo, tha, po Liridona u kon të vëzit, më ka thonë mu personal aty. Tha, u kon Liridona të vëzit, i thash, pse e leme ndalu veturën? Thash, e ishin shumë persona, që ishin, tha, një person u kon, tha, po, tha, Liridona ndalaj, tha, dikur, tonë, tha, jo, nuk u kon Liridona, jim kon unë të vëzit. I thash, po, si ka mundësi ti, je edhe në telefon? Sa i thaj, ke kom qenë telefon kështu. Sa shë si ka mundësit se ti e kom të vëzit edhe i kom telefon një të në ku. Sa shë kjo për mu ka shku gjithmon e dyshim për mi dyshim. Edhe tani tha, unë e tha ja kom dërzu atina, tha ja kom dërzu telefonat, paret e këto gjona që ka pas.
I thash po si ja dorëzove ti? Thash ku shkoi ai më pas? A erdhe ka pjesa jote direkt? Thash se në situata normale në këto sande një bandit, një kriminal e sulmon një mashkull, jo një femër. Tha ka shku ka Liridona. Edhe Liridona ndjer qysh po duket edhe në veturë kështu xhomi ka qenë i hapur kaq. Edhe tha i kom pa, tha aton, tha si ja ka futë durët në çantë, tha edhe dishka tha jënë në kap me Liridonën, kishë adem potentona i mi morë dishka, e kjo nuk pele janë. U konë dëshimi shumë e madhë aty. Po këto dëshime që u lindën, nga biseda që u patë, këtë policisë, pra i thatë policisë që ne kemi dëshime tek dhëndri, që diçka nuk ishte shkuar si duhet dhe ai kishte një në një farë mënyrë po gënjen të lidhe me ngjarjen, po tenton një alibi. Jo, nuk e kemi bë këto, këtë deklaratë, këtë njoftim, sepse nuk kemi pas na familjarët asë një herë një intervjis për policisë. Nuk kemi pas një kërkesë tillë për policisë, sepse më besoj se policia u konë në hapat e mirë edhe të shpejt, u konë të marë me qështjet të sigur qësh edhe u pas e realizaj për mërkulli. Po nuk e kemi bërë të njohër kërkujnë a këtë punë, po vetëm na e kemi diskutu atë edhe e kemi pa. Edhe e kom pytë si ka mundësi se ti ike. Si ka mundësi se ti ike me thmi, kurse thmija janë ka 5 vjetë, 6 vjetë. U konë e pa mundëshme. Si e shpjegoj momentin e largimit si pas ti? Po, edhe aty e ka bon një gabim aj në të mirën e drejtësis, për neve ka bon një gabim aj ku edhe mund ka bo shumë direkt, haloma shumë dyshimt, tha, kom shku, kom ikt këtu poshtë. Ndërsa aj ka thonë, kom shku lartë të shpijat. Atërë u këthy tha, jo, kom shku tha këtu, për pjetë. I thash, për shos i e shumë i shqetsun, thash po, apo folmi e, pa shqetsime. Qëtësaj e vetën, ti ki unë bërgru, na kena unë bërmbotrën. Edhe, aty në gjdo rast, në gjdo fjallë, u konë, ka pas kontradikt për njona tjetërës. Sa larg ishte banesa e Naimit dhe Liridonës nga vendi ku ndodhi ngjarja? Se ju e njihni zonën, e keni vizituar shpesh, pra çfarë distance ka? Unë kam vizituar zonën, kam qenë një herë, sepse aty nuk ka disa muaj se kanë blerë një shtëpi atje dhe u kon shtëpia u kon në rinovim më sipër. Thuja se ka pas një javë ose dy se as dy javë se kanë hi në shtëpinë e re. Një herë kam qenë, nuk e kam njohur mirë zonën aty. Pra, ngjarja ka ndodhur përpara shtëpisë së re që kishin blerë çifti bashkëshortve apo rreth. Pra, jo në shtëpinë, jo përpara shtëpisë së prindërve, se duhet ta sqaroj këtë gjë. Dhe ata do shkonin në shtëpinë e tyre të re. Po. Ata pe vendet ngjarjes deri tek unë besoj se në i kanë një distancë 1 kilometër gjys 2 eventual, maksimum 2 kilometra larg. Nga që edhe shihen prej aty ku ka ndonë ngjarja, shihen edhe shtëpijat atje. Vendi u konë po vend malor, si që është po edhe pej krejt medjave sene. Edhe këtu tani në moment kër jemi konë me ta, neve nuk në kalon asë njerë vetë, edhe ka ndërhy shpesh një person i dytë që u konë me ta. A i ka ndërhy çdo herë, kur ky qalojke në muhabetin, a i ka ndërhy për përmisim tina. Këto jemi 4 veta dëshmitoremi. Edhe është e vërtet, kur ndërhyret i bëjke aj, gjithmonë ndryshimin e rritë kema shumë. Edhe... Roli këti personi, që roli... mëse dëmtojmë hetimin, është duke u hetuar nga policia, apo jo? Në djenin kam, tuaj, apo nuk e keni këtë informacion? Nuk e kam këtë informacion. Nuk e kam këtë informacion për këtë person, mirë po ky ka insistu çdo herë në përmisimin e Naimit, që t'ja përmisoj fjalurin ose më shkurt ngjarjen që ta spjegoj. Ne e kemi lënë me fol, sepse që njerëz normal edhe kemi pas qef për me dit, halo ma shumë, edhe pikrështu në kumë pas që me elon, alo ma shumë me vol, me pas se
me mujt me bon një analizë personale të ngjarës edhe na mu drejtu të shteti edhe të policia me ep në ndim për ta. Po ata ishin kom në rrugën e mirë shumë edhe si që po edhe çdo sand për shtetin perfekt. Në atë moment e mojnë manë se në vendin një ngjarës e di se na ka thonë më falni po mu më duhet më shku sepse më thirin policia. Se policia kanë shku të shpia e Naimit, shpia re atje në Prishtinë, në një lagjet Prishtinës atje, edhe ja kanë sekuestru kamerat. Këto na i ka thonë Naimi vetë. Edhe tani, ne e pytëm, i thamë, a thamë, i ka thonë nuk funksionon as një kamerë, nuk ka kamera sana edhe kamera diçka. Edhe kështu tani për mua ka rrit dyshimin shumë edhe te arkivu kur kemi shku te morgi ka pas frik. Nuk është normale një njeri me një gru se ka fëmijë edhe jeton 13 vite që mos të ketë zemër, mos të ketë asnjë pikë që t'i afrohet kufomës, dhe gruës vetë, se ka familje 13 vite jetes. Për mu kon, pa nuk u kon normale, edhe kon thonë, me vetën dhe më kon thonë, qysh ka mundësi. Dyshimet e mija nuk kon pas qef, edhe nuk kon mujtë, sepse në mendën teme ku më bënë mendë se nëse flasë ose të shka gjenë jo konë kështu edhe që regulloj ka mundësi se që regulloj edhe hetimin ose të shka që edhe ku mojtë në vete. Por tashmë janë dyshime të konfirmuara nga autoritetet. Janë dyshime të konfirmuara, po unë e ku mojtë në vete, pak e ku më folë me njerëzit e ngurështë kështu edhe ashtu që shë ku mëndu edhe për veti që shë ku mëndu ashtu ka dalë. Kam edhe një pyetje tjetër. A kishit ju informacion ose të dhëna që diçka nuk shkonte mes çiftit bashkëkohor dhe a ju kishte shprehur ndonjëherë shqetësim Liridona? Jo, asnjëherë. Unë Liridonën kemi pasur shumë raporte vëllaznore të ngushta bashk. Edhe Naimi ka ardhur, ka vizituar mua në Zvicër ku jetoj atje. Në kohën e fundit ajo kon shumë i afër me mua. Naimi ka ardhë atje, kemi që unë personal, kom që për Liridonën dhe rata pe atje, nuk kom po asë njerë një sene që mund me pun një njëri në këtë situatë me bo një vej për tjilë. Qarë të shonë, si e shpjegoni ju këtë? Pra kemi ju një pëshim që dishka po, këndonë? Po, unë besaj gjithë mund për vetës, kom në menën teme edhe qysh ku mujtë paka shumë sepse në më ka ofru shumë në shoshni edhe unë e kom pranu ashtu sepse e ka Liridonën e kom pas si mutër edhe unë nësa ku mujtë me vrejt e ka pas një jetë shfrenume ku mujtë me kuptu ka pas një jetë shfrenume edhe me shpenzime maramense që edhe unë besoj se a i ka pos probleme financiare. Ka pos probleme financiare sepse mu me ka kërku lek bërgj. I e kum gjithë lek bërgj në imit personal unë. Edhe unë mendoj se ka pos shko që të mdoja të financiare ai që ka mujt. Ka pos një njërë idealzum ashtu, që ka bo këtë pun, e ka bo për mu, nuk ka pos asë një justifikim më të voglin, si a ka jep mu të rajon, për me boj, këtë në gjarë e tjilë, nuk ka pos asë të një sen, më të voglin, që mund me shti me bo një sen të tjilë. A keni ju një kërkes, apo apel për institucionet e Kosovës?
për institucionet Kosovës, po kam një kërkesë që të vazhdojmë me punën e mrekullueshme që shë ka bo deri tani policia Kosovës, edhe që këtë rast ta zbardhë në detaj me të gjithë njerëzit e implikum në këtë punë. Kushdo që u konë, kushdo që është, për porën edhe për masë kësaj punë, që ta zbardhë deri në personin e fundit. Faleminderit shumë dhe Zoti ju dhënë të forcë për gjithë këtë që ta përballoni këtë humbje. Faleminderit për ju.